Një orë me Frankën në Top Albania Radio. Si që vumre, historitë e egos na vendosin në raport të konkurrence dhe krahasimi me të tjerë duke na kryuar stres, angst, perceptimin se jemi të ndarë nga bota. Këto histori na mbajnë në vend, shpesher duke ulur vetë vlerësimin. Po, çfarë është puna me egon apo ego work? Puna me egon është praktika e përditshme për të vëshkuar egon si entitet më vete, nga vetja jote autentike. Si fillim, i japim një emër të ri egos. Për shembull, mund të them unë, ja u ku aktivizua për sëri Sonila, dërko, unë jam Franka. O, ja ku është e lënduar, ja ku po mendon për sëri se nuk mund të kryje si që duhet projektin e ri. Ah, Sonila, ja ku po ka frik nga dështimi dhe nuk e ndërmer për si për biznesin e ri. Ja ku po krahasohet për sëri me njerëz që a ka ndalë dhe mendon se vetë nuk do të mundet. Ja ku nuk po ndihet për sëri e pranuar nga të tjerët. Duke i dhe një emër egos, arim të distancojmë nga vetja jon autentike, nga Franka, e cila po përpiqet të zhvillohet, ajo që e do ndryshimin dhe evolimin e qenies së saj. Së dyti, do vetë dijësojmë se cila është historia që kësaj radhe egoja po na thot, meqense vetëm na tregon histori të ndryshme sikur se tham në pjesën paraardhëse, por ajo më e përgjithshme është se unë nuk jam i mjaftueshëm. Kjo është gënjeshtër. Mos e beso. Mos e lër të identifikohesh me këtë mendim. Çka do të thotë ti të besosh se nuk je jaft, i sakt, i mjaftueshëm apo dhe me vlerë. Ti, unë ne të gjithë jemi përtej mendimeve, ashtu sikurse aktori i famshëm hollywoodian Jim Carrey pasi arriti ndryshimi shpirtëror, tha, kuptova se si mendimi është iluzion. Dhe kalojmë tek e treta, do të pyesim veten, si do të reagoja unë nëse do të besoja këtë histori, se nuk jam i mjaftueshëm? Me shumë mundësi do të përgjigjemi. Nëse do ta besoja këtë histori, unë do të reagoja duke prokrastinuar ose shqip parazituar, duke lënë gjërat përgjysëm, duke ndjerë keq dhe i mirë, duke vazhduar ta krahasojmë veten me të tjerët që janë kështu në mendjen tonë më të mirë se ne. Së katërti dhe më interesantja, le të themi, nëse do ta lëshoja këtë histori, që mendimet, idet, puna ime nuk janë të mjaftueshme, mund të bëj vend për një zgjedhje të re, të mos prokrastinoj, të mos i lej gjërat në mes, apo të mos krahasoj me të tjerët, por të marr një vendim të ndryshëm, nëpërmjet të cilit të shfaq veten time autentike, ta lejoj të jem versioni më i lartë i vetes. Ha, si ju duk? Shumë gjëra, e di, kush e tha se do të ishte e thjeshtë, dhe asë që mund të bëhet brenda natës apo muajt, është proces dhe mbaron asnjëherë. Sepse ka një pafundësi mundësirë se mund të evolojmë dhe të gjitha bëhen të bukura kur bëhen me vetdije. Ka rëndësi të kuptojmë se egoja nuk është armiku ynë, por duhet parë si diçka që ne mund ta formazojmë sipas një vizioni të ri të shëndetshëm.